Pas numërimit të 230 votave të antarve të këshillit kombëtar, ka rezultuar që deputeti Belind Këlliqi të jetë edhe antari më i votuar i kryesisë së PD. Pjesë e kandidatëve më të votuar në kryesinë e re të Partisë Demokratike janë edhe Flamur Noka, Uert Blykbashi, Luciano Boçi dhe Ervin Minarolli. Jashtë kryesisë së Partisë Demokratike dhe pse u rikthye në forumet e Selisë Blu, ngeli ish-ministri Arben Imami. Nga zonjat pjesë e kryesisë së re të Partisë Demokratike, përmes një rikthimi do të jetë ish kryeparlamentarja Jozefina Topalli, deputetja Ina Zhupa, ish deputetet Fatbardha Kadiu, Mimoza Edermataj, Elena Qirici dhe Edit Harxhi. Në fjalën e tij të parë si kryetar i Partisë Demokratike përpara antarëve të Këshillit Kombëtar, Sali Berisha i bëri thirrje gjithë secilit prej demokratëve të ngrihet në përgjegjësinë e detyrës që mban dhe ta bëjë këtë forcë politike të denjë për të rrëzuar Edi Ramën nga pushteti. Ata ju përgjigjen çdo thirrje në 8 vite, sakrifikuar dhe bën çdo sakrificë të madhe në 8 vite. Pra, e gjitha kjo përbën një detyrim madhor për ne. Ata ishin, siç dëshmuan, në lartësinë e misionit dhe idealeve tyre, 44.000 luftëtarë të vërtet të lirisë morën pjesë në aktet madhore të këtij rithemelimi. Një mesazh edhe për ata që e përdorin mbështetjen e Shteteve të Bashkuara. Ky mision përmbushet kur të qëndrojmë besnikrisht në ADN-n shqiptare, kur të hedhim poshtë me përçmim të gjitha insinuatat, sloganet e atyre të cilët vjedhin natën dhe ditën thrasin rroft Amerika, plaçkisin natën dhe ditën thrasin rroft Amerika. E vërteta është se ky është qëndrimi më anti-amerikan që mund të mbahet. Amerika është dheu dhe vendi vlerave të lirisë. Ajo udhëheq dhe rrezaton si avokate e lirisë mbi tokë dhe kur si mbështetje e plaçkicëve, e grabicëve, e organizatave kriminale që qeverisin në vendet tjera. Ndaj s'duhet kemi asnjë kompleks. Shqipërinë e bëjnë shqiptarë. Pas zgjedhjes së antarëve të kryesisë, PD do të zgjedh javën e ardhshme leadershipin e ri të partisë, përfshirë sekretarin e përgjithshëm, nënkryetarët dhe sekretariatet.